Bere që të ka la, më duket shkijet e kanë asi, e kanë renovu një herë dhe mas 2 vjete e moj meni pa të ndro muret. 700 vjet i ka. Kush kur njihet me të sumur. Qa po të vynë birë shumë e vjetër, qa me bë me të? Edhe po, qështu. Qështu të i lanë në këto momentet historike mas do, këto monumentet historike të i lanë mas dore birë, ja këna qi venin e nonës. Ja kena hup inteligjencën, jo po atë infrastrukturën ja kena hup, që që thojnë. Mo ne kena bo edhe në banesa dhe parqingje. Nuk e di pse nuk e renovojmë na. Lëp. Njëre ki birë. Me të mush plaka, edhe në dang, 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 që këtë i bjen dila, edhe në reflekton, t'ja fut kozmetik. People nice. Po më pëlqen që kjo ide, halal të këvët bira. Qysh ja rroko burr trun, ja i kfell të burr. Bravo bir. Jeta, birë, jeta. Jeta mi ka mësu. A e dini që babi i ka të mshef ta gjyq milionin kalo? Veç me s'fol një hej. Bashkë në cilën vend kalo birë edhe? Ja biri ide s'kam. Qënë? Qënë se, si që ka thonë Benjamini Franklin dhe "Time is money." Ici. Biro, Qënë se që ka thonë Benjamin Franklini, "Time is money." Qënë? Jo, s'pe qëmi një herë 2000 bli plaka të na jecim, se s'bën qështët. Ta shifra be trunin e nonës be birë. Po qysh be birë një pik truni herë njetë nuk e po dhe po ko që lujtë o birë. Unë me gjigjen jam, hadin, ma mirë t'i vym këti veni, najse. Ani, ani, qashtu, bravo. Bravo, ja ongsha idetën e juve, qashtu është. Hapëtënit ju qejtë e temajt. Po. Ani, hajde. Hajde. Balla. Halo? Halo? Shh! Hey, hey, hey! Po fol edhe një unë janë. Puce, puce bir. Një puc? Po thua? Ja, i gore, i gore për besh. E, mos baj gore me mu bir. Ma? Shumë ven serios po do këtë, Ne, bir. Duhet që tash kur vjen ai duhet me di çfarë për zgjedhim, atin që mi a thonë që janë pa shka shumë. Stja, timat e sabajt po ma hupin barabarin o bir. E për që erdhem se harova? Jeni orë me vjedh. Po ti, hajdi. Ka pe. Dil ti qani, dil ti jo, Si dil do ti me qani. dole? Ku po shka, obi? Ku e lëp? E, Ku e një që shku mëra? Me vjedh plaka, hajde, po vjen. Pa sherëp të shpisë e birë të shakun pronari i këtyit. E mi po, dy debilla që shtë. Edhe një tjetër që rrin kot pa pik lidhje, rrëp ka katroma jashtë i kisha njek, i kisha qitë. O, po vjen, po vjen, po vjen, po vjen. Përshëndetja, a muj mi ndihmu? E, a mundesh me na animu ti, e? Ti dush me na kallëzu, a mundesh me na animu, a mundesh me na animu ti? Kallëzu, a mundesh? O veç. A? Po në mërë serios? Serios. E, na këtu kemi ardhe për do plaka, e, po na vjen adin si kur del cullak, e plakat skuqen. E, si plakës i vjen more. Nuk po di që ka diçka të tillë, po na kemi një gamë gjanë të produkteve që mundu me i përzgjedh. E, a keni kësi shule? She shule. A din? Që del dura perfumi edhe ta lon prapanicën, a din? Ti djali i Lulit, apo? Jo, Luli është baba i Donietit. Po njëjtë është o veç. Jo, e nuk e njëjtë. Se Luli nuk e kom njoftu me botën e biznesit. E, kështu, e, neve na vyn një 700 km pllaka, e, po dojna do me thonë, e, gjysën me bo me lulet e robit, edhe koncentrojmë gjysën tjetër me bo me lulet e robit. Do me thonë, e ki krejt me lulet e robit. O, mu dok që m'ra n'ujë. Allah. Kush? A birë ti ja? Pe, pe që, që e të hëllu bira dhe zonit të ka ndru. Ku? Po, që për vejt? Vlla që ta shtof zoti sabrën ty, se ka më të dash me ta shtu në qëto gjysore të ardhshme. Amigos muchachos, kivachos, unë po shkoj se po më thirr Atletico më pas ka një punë me mu, mos e më harroni rrugës se nonat jam kënda po ja vonin. Kur të ka rrugizja pa mos fol pa lidhje. Kur? Normal, e. Kështu, e, na, e, po dojna, e, për qa dojna na, e, se, ke, na kena ardhë këtu për, e, Mujsh me dit për qa kena ardhë këtu na. Për shpi, banesë, Jo, për lokal, jo, veç edhe pak me mujtë mu koncentru ti del në selamet. për renovim. Bravo! Për renovim! Për renovim kena ardhë? Po të bje, për renovim, a s'po të kujtohet, a? Jo, po më kujtohet për renovim na, hajde për hajr pra na koftë renovimi, e veç për të mira vllavi jem, urime! Urime. A pi zgjedhni pllakat? Jo, zgjedhi ti, zgjedhi se kam besim ty. E më gjoni synit e ti. Shumë sharmant të këkëshe. Sharki. Hajde, çau. Okej, pagesën qysh doni me bo? E, e shkruan te Luli, në emën babi, babi pagun. A, po ma jap adresën ku do të m'i dërgu? E, a, adresën e... Te kaloja. Te kaloja e Ulqinit. A jeni të sigurt? E, kur ma të sigurt n'jetë nuk jena konë, hiq. E, e, Vitet e 70-ta u kon guri edhe lloqi, në vitin 2000 u kon qireqi, a din shumë top, tash janë pllakat. A din po du me vesh kalon me pllaka, që kur të afrohesh më dok si nuse, e kur të largohesh më dok si nuse. E kur t'hin mrena, Me s'më duk hiq. Në rregull. Faleminderit, a? Shini, veç për të mira. Ditën e mirë. Kaloni mirë, ciao ciao. Bje. E, qa more? Fatur. A po duhet diçka fatura? Jo kurgjë hiq. Që e pe qysh së mrejti. Jetë, që pe marrë edhe në një. Ejdi, ejdi. E, ditën e mirë, kaloqit mirë, faleminderit. Së mbrejti hiq, birë. O, birë jam! Këshyre më në mos teqet mëre, ku, ku, si bisht mini, ka bërë fshje bjerë si sa du me për duken. E pe birë sa mirë po më rrinë. Allah, qa më thirë, ha? E pe birë, keq të për të jënë, veç të bofshin mirë. U! E? Tash e mas, veç me pa pas pita birë të mundost, edhe merri si janë nxehta birë. Merri. U, më sheli sytë birë? Më S'pi më shela, qëne, se? Edhe, ty një parë, dhe ti një parë birë, qëre? Na bo meqi meqi. A të pëlqen? Në ditë sotit me të bo mirë dikush, pa pos fort interes, shumë a problem. A virë, shumë jam ka të vyja. Azizi birë. Nuk ish veç fajdexhi, po edhe haraçxhi birë. Më ka qitë haraç, më dash me mshel tezgën birë, me njerë, nda kek. A kështë mujtë me me fol me ta? Te e nje birë, pak ma mati. Po mëre, ama birë, qërën e kom për obligim me të kallëzu, a din që të kom dëst. Ama nëse më varesh fort fort për meje, birë, ti e din çfarë mund jam. E, e, e di, e di birë, po s'kam qa bëj, e di. Do më thonë për sotit je sllav jam, apo? Po. Do më pak me dasht mu edhe me, me të shit. Ja, ja, mos, mos e të pratash birë. Mos... Okej. Mo e shto? Po thëma dorën? Hajde, hajde. Shtë mos ma lag. Ka për këto mojti. Po, Pej sot dhe tutje kemi më thirë veç shef. u bo birë. E, shef. Okej, hajde. E, e, ku, ku po shkojna? Kena më shku me një kale sot jem. Se Boba i dënjetit i kish mshef të varë do pare që tha dënjeti, do shumë ma lujt arkeologën. U krysh birë, shef, birë. Hajde, ec. Kesh të menu. Parja është dreqi i gjallë. A i ki pa? Kur e palon 20 dollarshin, qysh i dalin brinat? Pa dhe pa. Ose, kur e palon 100 dollarshin, që i dalin ato kullat binjake të u kallë. Ai 100 dollarshi o prodhu para 100 vjete. Pa dhe pa. A nive, Simpsonat kishin parashiku që Trumpi kish me dek qëtash dikur. Që nuk i kanë metë edhe shumë. Pa dhe pa. Po duna me shku me këta ambasadës në pame birë, shumë po pritoj. E din se edhe nuk, nuk kom pas ku me di çfarë marrëdhanie me të. Se ja pa ta thonë senet në fytyrë, të na ati si erdh mirë hiq. Ja pa ta gjetë edhe passwordin e kompjuterit, u idhnu. Pa dhe pa. Veç rafshi ty ma bo birë, po de po, po de po. Pa dhe pa. Ha? Po. Më fal mirë, më fal mirë se kështu lanë deti. Isha shti kam të zallë, ja mirë. Oh, oh. E porosita një koktel si me dy çadra të vogla. E knesha atë kangën. Te kalaja e Ulqinit, të takova të parën herë. Prej dashnisë dhe mallëngjimit E pina një joint dy tri herë. A shkojna, a shkojna në Ulqin njerë birë. E me bise, larg, ma mirë, po shkojna te Novobërda kaloja. Ani, ani birë, shkojna e din, veç edhe pak të pushojmë. Çu, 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 çu o bir, çu o bir, ku, ku nis Liridoni në halo që të o bir, çu. O lebe birë, s'ka dhe se i vynë atina, a din, i bën mirë me ecë. Ja, mirë e ki, mirë e ki bir se ka nevojë ai pak me ecë. Po, de? E se e kom edhe dost, e kom edhe obligim për të mirën e tij. E din që thonë, e shoku i mirë shihet mëngjes, të martën, afër, afro, afro, afro. Është që u bo, ta dil pikirit. Shpse? Dhe po më dukesh i dyshimt. Shë, kur që s'kom pe veti. Dula pikirit. Unë e gjato. Tha qysh me dhe se më ki thirë, tha, kem konë të shku për aeroport, tha, ki pas me më quti mu? Shë, dhe tash me s'naru. Të lej, agagjim, ha? Birë. Po. Shumë je po gips. Po ku lujta bira. Myti të s'kam kira, ku shumë i kom i pelit. Qu, qu bir, qu bir, shkojna kuku, qu. O, qel bre birë se kena ku, o qel. Mirë e ki, mirë e ki. Alo? Kush ë? Atleti? Kush atleti bir? Venehori, balitoni. O, o, atlet, ti e bira? Qa, qa, po, po, po. Po betuar jena veç jena nolte do halla do njetit. Smut. Smut. Prej shiozit. Prej shiozit, po të katërt atë lëmishin. Po, hala që po vistesh. Po, hajde. Po për gjysore jem aty. E, o, o kry, hajde, që qao, qao. Ku ku çfarë stresi birë më bënën, a? Po, a? Ush, e nola. Mirë, ja ki bo birë. Uh. Birë, birë. E, a guxon me këqyr dillin sy? Me thua? Hajde provo. Oh. Aha. Edhe sa vi me maj se... Edhe pak, edhe pak. Dhe i dalin ato shkroja të sy. Po më djeg, o virë. Hajde birë letash, po. Oh, oh. A pishe këto pika tash? S'po shoh kurgjë, o birë. Alo, birë. Alo, se s'jam ka muj mo. Kisha thonë me bo autostop, birë. S'po muj mo. Po kush na nal neve, Eljub? A? Kush na nal neve, Eljub, a? S'po ni. Që këto musteqe, kap... Kap heqe këto musteqe se që të vizatume po doken. E çka thanë, a thanë që në të ardhë? Të ardhë ishin birë, po s'mu dokën, nuk i besova, nuk mu dokën besushëm. Ka ma dhe një golden? Ja, s'ka mo. Pes sopa për 4 minuta biri i ke bi, nuk ka mo. A je të mi njeti, a qa? Po po të një birë se shumë lesen mu. Vish të natyralit birë. A në s'ka një një bën. A në i ftoft. Kejt thot. Kë mirë që të thënë që kë flada. Hajde. Qilsat. Qilsat e kirit, o birë. Qysh? Qilsat e kirit ku i lash? Me, me në birë, me në ku i ki lonë herën e fundit. Pri herës fundit, O birë, qilsat për me ditën e nuk të kisha vetë, o birë. Me o me zë me të më qitë, o birë. E, jo, Lipi me- qilsat, që o birë, O, lipi shiko, pa, pa, me më si birë. kina që tu, më si kishti ti konë, o birë, ala ka ti pri gjipat. O birë, qilsat kën! Birë, qilsat për të ku janë! Që qilsat, birë? ku ken? Dur teme. Shumë je bo gips birë. Wala. Shumë ki pi. Kuku, e kështë lujt birë. Birë, meri qilsat e kirit, edhe unë e për lepshti, ti graj i kirit, okej? Okej. Hajde. Qilsat. Qilsat! Ua, birë, qilsat! Birë, qilsat! Mi, mi dhe Ua, birë. ua, harova, i kuku, lujt a ke. Shumë gips je bo birë. Hajde. Jepi, jepi birë. Edhe, edhe pak se më rejtë mirë, jepëm, jepi, jepi. E di që mund është birë, që kaloja, që hedhëm. Hedhëm goti. Mos ma luj instruktorin. Ha? Mos ma luj trenerin personal, Majmun. A ko me hongër e san? Eh, kom përgatit specialitet birë. Veç për qitë moment. Eh, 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 birë, salotën bëft mirë. Qa mërë kjo, ku e mishe? Ha? Ku e mishe? Qysh mëre mesh, ai të dosh me po vetëvrasje bira, jo, jo. Salota birë, që kjo të kthjell ty. Se edhe ka vitamina, ti pas... Ti pasron zort, bira shumë e mirë për Po ty. ta shifshin zorë të vitaminat në unë. Po t'ja je lopa, çka je, a? Qysh mërë pa mesh? Po s'ka më birë, s'kam, ku me gjetë birë, veç me kop naj bretkoc, me, me pjek, me qibrita birë, s'ka. Për asfaltit kësha hargjua, edhe. E di. Am diçka me pi. Qa mërë këta? Detox i letë birë, është ujë, kryp, sot bikarbonati, kastraveca birë, ka vitaminat, një mën tretje, se ki den shki mu dhi birë, kur qosh. Mshej me kry. Ha? Mshej me kry më strej, mshej, mshej vetë, mshej vetë. Ma shumë, O birë, po... ma shumë mërë mshej. Qa ashtu? Oh. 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 O tjetër, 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 tjetër. Ma ka dal, ma ka dal, ma ka dal. Ah. Uf. Shikus të nderuar, jena në qytetin e vjetër të Novobërdës, një qytet me histori, me një kala, qytet me shumë e, minerale nëntokësore, mi, mi toksore, me shumë shumë pasuni. Unë ju bëj apel nga vendi ngjarjes që të vini edhe ta vizitoni këtë vend të mësoni pak histori sa si ja kum me ta bo këtu me ndërtimet nalta e me parqinqe. Oh, E pse po shkoni jo? me i përkthy do libra bir. Po për interesa bir, për punë jam të shku. Dhe një dhe se boba e vet i kam shef të pare. Edhe pse ashtu kështu, kum pas me dhe me orë me vizitu që të kale, veç për që sot bëj femën. Diçka që nuk ndodh. A je tu ma lujt pak, a? Pak, më fal. A doni me ecë deri nalt, a? Jo ishalla, jo ishalla mos njell ka bëj macë e zezë, o korb, o pff, o pff, maçar, o maçar, se ti rrugën me ja kput njerit, ti, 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 tri ditë përmas e shtyn. Veç ven i bukur, a? Shumë vlla çka llojnë, po natyrve këtu nuk, nuk e na mësu na paqt. Au, ka dalë bre! A po këtë vllaçko, unë s'më përdorejsh ajrin e pastër fort. Hajde po këtë jam jam mësu shumë me, me tym të biliqës dhe cene. Oh. Po doket nuk e paskan nijet me ardhë ata, a? O, kallzova unë në fillim vëllojnë, kallzova se... O, shuj, shuj. Unë thanë... Shuj, shuj se ta kërsas në këtë dhe mena të shti. Gjeshme, gjeshme. Me dy dur, me dy dur, dy atë një të në kohë, hajde. O, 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 o. Ja, vënun shumë, ja zbot kështë. S'pi presi mu. Jo, shumë jo seriozitet për tregujnë, a din. Kush nuk e respekton orarin, nuk e respekton familjen e vet. Qashtu kanë thonë. Që, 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 të kë kanë të ardhë. Që? Kjo që po jetë. Oho, Hajde ka doli, hajde. Ku jeni mëre që që 5 minuta jeni aty e prit, a jeni ju normala, a jeni mimala, ku jeni? Merë frymë njerë tani shojmë. As na po të rrugës bira? Po, la më do këtë i kam pa. Fal. Kalzaju birë. E, kalzej ti, se më kam qenë. Jo birë, jo, ideja jote ke kalzaju ti. Ja, një me po kam qenë me të respektu kalzej. Ej, mos më luni kësi loja, fol ti, fol ti, fol një ma shpejt me një herë. E, s'mere nevojë na kalon se shumë punë o burë, liki. E ku janë parët? Që dhe pare? Parët më rëtë një që the po pa mi kam shim kalo. Në kalo atë Ulqinit atje. E kalaja e Ulqini. Shuj, shuj e lop, shuj e lop atje të shuj. E që, e qysh as ko kur gjë këto, a? Qysh mëre e ke pru njërin dhe këto ti, a je lop, a që je? Se për unë jam e kjo erdh vetë? O budalla, pe di mëre që të ditë jem nisë mëre, pe dhjetë më orë kom. Je, që 7 orë nis, po lodhja ja kam... E qysh a kur gjë kur gjë s'ko këto heqa? Qysh mëre s'ka kur gjë? Pa kina pas mere nevojë, që e ka, e ka lënë të thatë njëri. Kërkosh të mos të kujdes për këtë farë pune. Jo, mas anej, qëre, pi që tujt po menej me shtru me pllaka, edhe anej, jashtë mrena edhe po të bojna sinuse. A t'ju kallzoj një kuriozitet. Për shembull këtu, o ku një gru shumë e bukur. A din ma e bukura në botë, o ku në qëtu. Edhe o ku në meqme, edhe të imnish, e din edhe për mos me ra në dorë të armikut, o hyp në maje të kales, edhe o gjujt. Ka mbyt veten. E ka ka kon femna e Liridonit. Hesni. Hesni. Ec. Hes, ose më bo nervoz, hesni. Jo, vëlla, unë e birë, po... Po, se të nda shifa mi, hes, hes! Hes, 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 mos e shok këto. Hes, së më këri, hes, birë dhe ti, hes, birë. E doni me Hes, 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 Ec, bare, hes, ec, hes, hes, shësh një e mutit, fukare. He, mëre zot. Qërë më kum ka pru? Me bofa me pllaka dhe kalana, nideve mëre. E, që mësove sa Liridan? E mësova një vend të ri birë. Edhe mësova deri ku mundet me shku truni budallës. Dhe me thonë ishin ardhë me bo që na kalen me pllaka. Dhe me thonë trashëgimin kulturore. Trashëgimin. Mos hamët. Skenaristi që të ka shkru. Me që patë njëtin e mira. Po thu bira? I ke go pak dojve dhe te birë. Më falni, mos pi pengoj diçka? Po po, se kem të gjiru na... Shuj, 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 shuj. Sen si të na pengu. Keri më ka prish diçka, më kalon rruga, kështë mujtë marrë në ndihmë. Ha, mu jetë më thona? Po dhe, a merr vesh me keri ti? Ani, a po vjen, pra se po të pres të keri. Hej, më falni, a? Ha, dul na foka Liridan, ha? Shuj, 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 shuj. Shuke, shuke që të kamera birë, shuke që i kam jenë një private, shuke. Au. Të t'ja kanë shu. A, po, a. Ama une që shpesho ku me metë shumë vonë se kom takim, në Prishtinë. Ti në ti mu vonua për jetë, nuk të lanë mu vonu ty. Hym kerr unë të shty deri në Prishtinë. A më nësha? Hajde. Këtu. Hiqa kërshnicën!